E mësuar që sasit ndat lëndëve narkotike, apo edhe në sasit ndryshme të kapen për te Adriatikut kryesisht, apo edhe në vëndet tjera të bashkimit Europian, dhe origjin ka pasur Shqipërinë. Por ndodhë që trafiku lëndëve narkotike, të pak në rastin e fundit që ka zbuluar antidroga, është letemi invers, në të kundërt nga Britania madhe nga Anglia në Tiran, dhe diçka tillë trafikantët kanë menduar se ta bëjnë nëpërmjet postës. Se çfarë është kjo histori, për çfarë sasie bëhet fjalë në komunikim drejt për drejt nga redaksia Report Televizion, kam kolegun Sokol Demo. Sokol, mirëdita, për çfarë bëhet fjalë konkretisht? Po Andi, përshëndetje. Në fakt është një operacion i cili është organizuar disa ditë më parë dhe pikërisht në flagrancë janë arrestuar dy persona, të cilët kishin marrë mundimin pra të sjellin përmes postës, përmes rrugëve zyrtare nga Britania e Madhe në drejtim të Shqipërisë sasi të cannabis sativa. Gjithçka siç duket ka qenë e rastësishme për një kontroll rutin që është bërë një automjeti pra në lëvizje dhe është zbuluar pakoja me cannabis sativa. Po përtej një pakoje është gjetur edhe një tjetër pra në banesën e personave të cilët ishin të përfshirë në këtë aktivitet, të cilët padyshim që janë arrestuar dhe çfarë tregonte se kishte të bënte me trafikim pra të lëndëve narkotike përmes postës, jo vetëm një herë, por edhe të paktën të vërtetuara në dy raste të ndryshme. Kjo tregon në fakt jo vetëm zhvillimin të tejskashëm pra të shqiptarëve të trafikimit të lëndëve narkotike, jo vetëm me rrugë jo zyrtare, por sidomos tashmë edhe me rrugët e postës. Shqiptarët e Londrës jemi mësuar që ti shohim pra që prej disa vitesh me krijimin e të shtequatrave shtëpive të barit të cilat kanë dhënë pa diskutime edhe një ndikim jo të vogël edhe brenda territorit të vendit, pasi numri i tyre është shtuar jashtëmase në disa vite, çfarë praktikisht sasitë konsiderueshme pra, sidomos nga Londra apo nga Anglia dhe nga Spanja apo disa shtete të tjera të Europës, për t'i transportuar pra në rrugë ilegale në shtetet të ndryshme të Europës, tashmë duket se është zgjedhur edhe mënyra e rregullt pra e postës. Megjithatë tashmë dy prej tyre janë të arrestuar. Vlen për t'u theksuar që njëra prej zonjave pra që është tashmë në pranga dhe është mësuar edhe me masën e sigurisë arresti me burg, ka qenë një ishpunonjëse e postës, çfarë praktikisht ka ditur në mënyrë konkrete të gjitha procedurat që duhet pra dhe si funksionon për të ardhur një pako. Por doja të përmendja ndoshta në mënyrë më specifike të gjitha hallkat që i duhet një pakoje si nga Shqipëria për të dërguar në një vend të Bashkimit Evropian apo çfarë do lloj tjetër vendi në botë, por e njëjta procedurë është edhe në kthime. Për dërguar një pako të supozojmë në Itali, duhet të kaloj një kalvar të për të gjatë kontrolesh, pra deri në destinacionin final. Fillimisht, skanimet bëhen nga ana e postës shqiptare në zyrat e tyre në Tiranë apo në rrethe ku ajo niset, më pas edhe në kargon e aeroportit ndërkombëtar të Rinasit dhe më pas niset në destinacionet finale. E njëjta gjë ndodh edhe pasi ata mbërrin pra në vendin ton. Megjithatë, siç duket, ka episode të personave me të shkuar kriminale, të cilët kanë arritur të deportojnë dhe të kalojnë praktikisht edhe këto skanime. Në fakt flitet për disa variante të ndryshme të mundësisë për të kaluar skanimin. Eksakt, si kanë kaluar? I pari është, në fakt, ka disa materiale të veçanta të cilat në një shumësi rastesh nuk kalojnë apo arrin të depërtojnë edhe tek skanimi, tek aparaturat e skanimit, pavarësisht se janë të një teknologjie të fundit, të paktën në Shqipëri ka patur disa investime që janë bërë edhe nga ana e ambasadës Britanisë së Madhe në Tiranë dhe janë skanera të fundit. Megjithatë, grupet kriminale kanë arritur të depërtojnë edhe këto skanera. Nga ana tjetër, dyshimet, sidomos të policisë dhe të prokurorisë të Tiranës janë edhe për përfshirje të personave brenda postës, të cilët mund të jenë pra bashkëpunëtor. Megjithatë, deri në momentet që flasim, akoma nuk janë gjetur fije apo hallka të bashkëpunimit të tyre, pavarësisht se për rastin konkret pra kanë nisur hetimet dhe janë në vijimsi për të parë nëse kemi apo jo persona të tjerë të përfshirë. Gjithsesi, arrestimi i një personi në rastin konkret të një 64 vjeçari Hava Fuxha si ishpunonjëse e postës shqiptare, që ishte pritësja e sasisë lëndës narkotike?
është në fakt ka qenë zonja e cila ka tërhequr pra ka tërhequr pakun në post, ndërsa një tjetër 34 vjeçar ka qenë personi i cili duhet në fakt ta priste pakun në fjalë. Pa diskutim bashkëpunimi midis të dyve, duke ditur që ka qenë një ish punonjëse e postës, me shumë mundësi kanë arritur që të depërtojnë më kollaj për varrin e kësaj sasie. Kush kanë qenë dërguesit ose kush ka qenë dërguesi apo është një hetim edhe me Britaninë e Madhe? Në fakt, edhe përsa i përket burimeve nga policia, mbeten akoma për të hetuar, ndërsa një pjesë e tyre mbahen akoma sekret për shkak pikërisht të sekretit hetimor, duke ditur dhe duke patur dyshime të përfshirjes së personave të tjerë dhe pse jo të personave brenda edhe postës të cilët mund të jenë bashkëpunëtor. Pa diskutim që vlen për të theksuar fakti që një pako e thjesht andi që dërgohet nga Shqipëria në Itali, pra ka një procedurë tepër të gjatë kontrolli. Megjithatë, kjo procedurë gjatë, pa diskutim që është thyer në disa raste nga ana e eksponenteve kriminal, ndërsa nga ana tjetër, të paktën sipas komunikimeve që kanë patur zyrtare me postën shqiptare, një numër i konsiderueshëm i materialeve të cilat skanohen nga ana e postës janë arritur që të gjenden dhe më pas janë autoritetet policore të cilat kontaktohen dhe ndjekin procedurat ligjore bashkë me prokurorinë e Tiranës apo me prokurorinë e rrethëve ku destinacioni final është pra i këtyre materialeve të cilat janë të palejueshme pra për tu lëvizur përmes postës nga një vend në tjetrin. Pa diskutim, rasti konkret i drogës është një kampanë alarmi për të parë dhe për të patur në vëmendje edhe persona të tjerë. Kjo episod deri në sa kilogram ishte le të themi transferi apo transporti dhe ju më thatë që po hetohet se mund të ketë pasur edhe raste të tjera. Pa diskutim, në fakt sasia e cannabis sativa që është kapur nuk është shumë e madhe, bëhet fjalë për pak më shumë se 1 kg e 200 në fakt të cilat në të dyja pakot, pako e cila është kapur nga policia në flagrancë ka qenë pak më e madhe, ndërsa pakoja që është konstatuar në banesën e 34 vjeçarit ka qenë më vogël, gjithsesi për te sasisë, pa diskutim që fenomeni apo rasti në një farë formë është shqetësim për autoritetet, pasi mund të bëhet një tentativë edhe në herët e tjera në vazhdim, që mund të kthehet edhe postën si një vatër të kalimit të cannabis sativa, por pse jo edhe të lëndëve të tjera narkotike. Kjo nuk është era e parë në fakt, edhe në vitet e fundit në disa raste të tjera është raportuar për tentativa për të kaluar sasi të lëndëve narkotike përmes postës, çfarë praktikisht një pjesë e personave janë arrestuar edhe më herët, por patjetër që siç janë zhvilluar pra edhe shtëpitë e barit në Londër, siç duket epiqendër e shtetasve shqiptar, çunave të Londrës, siç një ndryshe që merren me shtëpi bari apo me laboratore të drogës, tashmë duket se destinacionet e kësaj sasie narkotikësh nuk janë vetëm për vendet e tjera të Europës, ku pa diskutim ka lidhje më të shumta si Spanja, Italia, Franca e më gjerë, por edhe në Shqipëri për të sjellë sasi të tilla. Këto edhe diçka të fundit që unë më vëzë e kuptoje, por që t'jem, le të temi, t'jem më misak për të kuptuar. Pakot, nuk e di, mbështilën, ndoshtë edhe më një material, apo diçka që t'paktën të mos jenë të kuptueshme apo dalueshme në skaner, sepse kalon procedura të gjata, përveç faktet që mund të këtë bashkëpunime në post, që është pjesë e hetimit. Pa diskutim, në fakt, këto janë dy mundësit kryesore për të cilat edhe hetimi është zgjeruar. Me gjitha të, edhe në rastet e më parshme, jo vetëm në post, por edhe në për mënyrat të tjera se si janë transportuar materialet, janë hasur në disa materialet të veçanta, të cilet arrin që të fshehin pra produktin që është në brëndësi. Qfar praktikisht janë disa materiale që e gënjejnë pra skanerin dhe nuk shfaqin atë qfar ndodhë më poshtë. Pa diskutim që janë materiale të shtrejnëta si pas policisë, por në momentet kur janë në duar të grupeve kriminalet, të cilat duhet të eksuar fakti që kanë një fuqite për të lartë ekonomike, kanë depërtuar edhe tek ata. Gjithsesi, rasti i dytë dhe mundësia e dytë është edhe bashkëpunëtorëve të cilët arrin ndoshta që t'i kalojnë pas skanuar apo pse jo edhe për të sjellë pra pakot me lëndë narkotike. Gjithsesi, këto të dy mundësi patjetër që po jetojnë
trajtohen nga ana e prokurorisë së Tiranës dhe për të shmangur ndoshta edhe rastet e tjera të dyshimta të cilat mund të qarkullojnë edhe në muajt apo vitet në vijin brenda territorit të vendit, patjetër duke shfrytzuar jo vetëm postat postën shqiptare, por edhe postat të tjera private të cilat kanë janë të licencuara pra brenda vendit tonë. Faleminderit Sokol. Faleminderit Andi.